Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka dërguar për verifikim në prokurori 30 emra të kandidatëve për zgjedhjet vendore, ndër të cilët 10 futen në garë për kryetar të bashkive e të tjerët për këshillat. Vendimi për të mos ndaluar kandidimin e Krishtink Hajdarit në Kuçov dhe të Qërim Ismailajt në Mallakastër sollën kundërshtimin nga përfaqësuesi Bashk Fitojmë dhe ai i Partisë Demokratike. Për zotin Qërim Ismail Ismailaj, kërkoni që ta çoni për verifikim pranë prokurorisë përgjithshme. E keni çuar njërë në 2020, vendosët që nuk është në kushtë ndalimit, bëri kallëzim Partia Demokratike e dënoj si falsifikator. Kërkesën për verifikimin e pasaportës figurës së shtetësit Krishtink Hajdari. Për krye komisionerin Ilirian Cilibashi, kjo ka qënë vendimari e komisioneve zonale të administrimit të zjedhjeve. Pasohet në vendimarën e Komisioni Zonal të Administrimit Zgjedhor. Nuk e ka regjistruar komisioneri këtë si kandidat, e ka regjistruar Komisioni Zonal i Administrimit të Zgjedhjeve. Ky nuk është për verifikim të thelluar, ky është për të ndaluar. Në të njëjtën mbledhje, KQZ ka ndarë fondet për partit, ku PS merr shumën më të madhe e ndjekur nga PD, që kryesohet nga Ali Bejaj e mëtej nga Partia e Lirisë. Partia Socialiste 151.494.783 lek, Partia Demokratike 106.402.261 lek. Me nisjen e fushatës së zgjedhjeve, dy deputetë të Shkodrës lan mandatin, por sërish KQZ nuk mundi t'i plotësojë. Së pari ishte Ilir Beqaj nga PS, i cili është akuzuar nga opozita për aferën e sterilizimit, që nuk plotësoi formularin për të marrë mandatin. Ndërsa nga PD, Bart Spahia është sërish në garë për kryebashkiak. Kandidati i cili i kalon mandati deputetit është kandidati me numër endor 4, zoti Ilir Beqaj. Brenda këtij afati nuk është dorëzuar dhe nuk është depozituar formulari i vetëdeklarimit. Tashmë radhën nga socialistët për të ulur si deputet e ka Frog Gjini ose Lela Bërdica, ndërsa nga Partia Demokratike radhën e ka Ludovik Hasani.